kërkon të të ndiste sopën e zjarit, për flakët i kanë pushtuar trupin. Rreth orës 7 mëngjesit, 26-vjeçari Luan Pepa, pasi kishte marrë një shishe benzin, kanë tentuar të ndesë sopën, për flakët e kanë përfshirë me njerë. Gjendja e tij është tepër e rëndë, ku 65% e trupit është djegur. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Batër në Burrel. Flakët gjithashtu kanë ndjekur të gjithë shtëpinë e tij dykatëshe. Zjarfikset e Burrelit nuk kanë mundur të shkojnë për shkak të rilievit të keq. Djegja e pacientit Luan Pepa me moshën 26 vjeçare është tepër e rëndë, me një djegje rreth 65% sipërfaqes, djegje e gradës 3B. Disa pjesë ka dhe karbonizime. Plus kësaj ka dhe djegje trukëve të frymarrjes. Ai erdhi në spitalin tonë rreth orës 8 të mëngjesit. Ju dha ndihmë par adekuate reanimacioni me lëngje, me ultrakorten, me qetësues. Një helikopter i Ministrisë së Shëndetësisë ka bërë të mundur dërgimin e pacientit në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë.